Sanksione se po arrojme përmen. Tash, këtë qelësi është, që shë thë dhe blerimit të LDK-ja, Abdi Gjiku, e ka rritë parti, nuk o dalë keq, ka mujtë me dalë ma shumë, nashta 12.000, 15.000 vota ma shumë. Paka shumë, për çka mendoj që ka qenë sukses për këtë asaj, por zona kërë për thëtë që nashta albimin i mundet me AK-në me këta, unë menoj që qa që rep ka me qenë presionin ndërkombëtar që s'kan me guzuar as me ime albinin. Do më thonë në dikuj që i shku. Allah, kalon, ne patëm në një koalicion të ne dim të qaja që e tha pakica jo sërbe, ne adim kër të hinë Amerikanë pakica jo sërbe këtyre dhe më, aty e buldozherë se unë Na e patëm edhe një koalicion për LDK në Prishtinë s'mojnë me qua as një vjetë. Ajo që për të me thonë zonë është që LDK-ja e vetë mja mënyrë, LDK-ja mu rritë nëse menojnë ata për me rritë është jo, është me Albin Kurti. Me Albin. Po të apet që shë rëkë me sali qikën, diaspora, aja këtë LDK-se që dhe është mërana. Dhe të thonë, nëse Albin Kurti jetë kryeministër, LDK-ja dhe të pësoj vdekje klinike. Dhe thonë, LDK-ja me Albin Kurti në pozita ja. Vdekje klinike, dhe thonë, dy magneta kanë një vite dhe këtë me qune ja. Për ndryshe, kalone me se kërë po folion e këtë pëndërline se pja për të i sanet le. A për një, si të folion një kujtu i sanet të në përshuj. Qëre, LDK-ja patën, me vetë vendosin kryeministër, Albin Kurtin, është vdekje klinike, do të mi morë dy magneta, bam, bam, me qu. Për ndryshe, sërzun Albin Kurtin, LDK-ja kur së rrimë këpët. Nëse mani me të zonë, LDK-ja që herë ramushe me nismën të Albini e shuhi poplë e thujnë hajt e i këthejt LDK-s e elektorate. Unë e minoj që na të ratë për të vendosja përbinë elektoratin komplet LDK-s, po edhe doktor të një pjesë qëtër. LDK-ja duhet me nejtë opozit. LDK-ja po qëtësën, abdiqive po përgjithësit, edhe përsej që aty është qëtësi, që afojnë për këta tjerë që s'mo me rëndësi. Kom pasaj edhe listën e deputetëve të rritë për dëkës. Jëmër Abdiqiku dhe LDK-ja, kush e kuptën situatë. E kam një problem, zana është shumë aksiomatike në atë që fletë. Dhe me thonë, ka kogja shumë munges informacioni. Dhe me thonë, fletë me një logikë politike, sigurisë, se qysh do të me qenë një projektim politik. Jo, s'po t'la me foljes. Mos pretendo të sa di dhe sa nuk di unë. A kam informacione as ka. Ti mendon që unë s'kam informacionet. Unë mendoj që ti si informacionet edhe kjo. Unë se mësu me folj me kërkam, po s'mundesh me thonë ka s'ka me thonë ideet amon për mu se ku shëmunë, s'ka munë, s'ka di, nuk di, nëse s'ka di unë. Jo, t'jepi mendimet e tua, a me ndona duta koalicione, jo me më tregu qa di unë dhe s'ka di unë. Po jo, edhe bërtas, edhe me bërtit bërtas, ndash folit, ndash folit, po ata është dhe jam. Ta e për argumentin e po jo, s'ka nevoj me më cilësu mu. Jo, po cilësoj, jo, po s'ke nevoj, po s'ke nevoj heq, atë fjalit e mija. E para, nuk u zonë me ndërtu rëfime dëshirash. Për asyse, ky vend... Së di kush e ka dëshira, ata keni ju mu bërë për dëkëja dhe LDK-ja me bo push, me bo qeveri. Mësë është dëshirë juja, mësë është dëshirë me krejt juve, mësë me vetën ta. Këtu ju dëshirat, zona shkrejti qëndrim dvete, dëshira mu një bas për zonat që, për me orë për dëkëja dhe njerë pushtat. Për ku problemi? Ja që më të tregoj, ku është problemi. E para jemi në një situatë e cila është Ani zonë, që shi grupi parlamentarë. Unë se pengoj asë një konë mendimin kërë thot. E ndëgjoj deri në fund. Dhe kur ti e vendos situatën e Kosovës në një gjendje, çfarë është? Kur e ardhmja jote nuk më varet nga dëshira për me qenë në opozit apo për me qenë pushtet. Në një vend normal, sot do të kishim qeveri të gjitha partive politike të unitetit dhe nuk qyren se kush është fitus ose humbës në të ardhmen. Për asyse, na i kemi humbur 4 vjetë. Na mund t'i humbëm me këtë logik aksiomatike, mund t'i humbëm me 4 tjera. Dhe kërkush ka mendon këtu se cili është pasoja qytetarit dhe pasoja këtij vendi. Si ka fitu për 2004. Dhe, me qenë se jemi të kjo pikë, atëherë, cila është mundësia e të parit, që është vetë vendosja, për me kriju një koalicion me pasojat edhe 4 vjetë të Kosovës. Një opozitë ndërgjegjshme, e cila menon për këtë vend, që kishtë thot, ky është momenti kur na duhet mi zgjidh probleme.
dhe me vendos të ardhen e Kosovës. Pastaj programi dhe rrëfimi më i mirë i fiton zgjedhjet. Apo fiton nëse rrin në opozit, apo nëse i bashkohet opozitës në qeveri. Tash me qenë se po flasim troç, po them troç, kryetari i Lidhjes Demokratike nuk është produkti një koncepti krejtësisht ideologjik dhe politik brenda LDK-s. Është një farë koncepti i përkrahur nga të gjithë, duke shpresuar se LDK-ja do të rritet dhe do të vendosë për të ardhmen e Kosovës. Aty janë biznismenet, aty janë njerëzit që kanë shpresuar që LDK-ja do të shkoj për te asaj, kanë investu mas shumëti. Shikojeni fushatën, ajo është produkti një fushate shumë të shtrenjtë. Dhe, me qenë se është e tillë, le ta vazhdon edhe LDK-ja dhe kryetari i saj modelin e tillë në të ardhmen, nëse ata i besojnë. Por jo që ai pastaj që është produkti një situate të sforcuar të ndalë një proces. Më mirë është që... Po ti po do të thonë se ata që i kanë mbështet nuk e mbështesin më në pozitë. Jo, nuk do ta mbështesin më nëse nuk... Që kjo është ideja, po. Ideja. Nuk e mbështesin më. Dhe se rezultat vjen. Natyrisht. Natyrisht. Pra arsye se është produkti i sforcuar. E që kjo është për kur ti kesh këto informacione, atëherë ti mundesh me folë që është mirë për LDK-n apo jo. Ake, unë po flasë në basë të qenë si qytetar. Si qytetar, dil kafe me rësheja, unë si kom vota se sri me antarët me të partive politike, baton. Unë rritë shumë shabislartve. Po mirë. Leo, me rekshore listën e LDK-s se kush ka fitu? Janë kretë, djemë, fëmi të njerëzët vëram mas luftës. Janë fëmi të komandantëve të farkut ose vetë ushtarë që kanë fitu në luft dhe të regon që është tipik vot kundër PDK-s. Sepse këta janë akuzu me zvete. Unë s'po pretendoj që ka pas gësht PDK-ja ose s'ka pas diçka. Këta janë akuzu me zvete. Votuesi i LDK-s nuk e don një koalicion LDK dhe PDK. Nuk don me pas. Tregon vota, ato mas 30 vjetë të tregon vota vetë. Tregon vota vetë. Se s'heni me vetëvendosin. Ma mirë është me i me vetëvendosin se me PDK-n. Absolutisht. Heni kënash dhe. Ska, qka po? Po LDK-ja si ka fitu zgjedhjet që 20 vjetë. është vdekje klinike. Bem, me 2 magneta qu Isa vetë. Ram. Dile Isa u po kryeministër. Si qytetare po flasë. Shamë. Po, që e bashkë e qeveria. Unë me që sukses që ka po LDK-ja. Batoni tha për qëtu magnetave se kupturin që tha, të Batoni tha ka pos shumë magneta tjerë e mështetje pe krejtë qëshnisë kosovare, pe media, madje as opozita se ka shohë. E vetëmja parti. A keni po të këtë shohë të këna? LDK-ja është ma mirë me i me vetëvendosin se me LDK-n. Se ka ndosë minimu, se njerës normal që shëshnia din që me LDK, forte normale në drejqe. Dëshira anti-PDK ka prodhuar bikurte. Qaja bota zët, qaja jeni jo. Varane në mushe.